Kjo është shtëpia e familjes Koldashi në ujmish të Kuksit. Dimri i gjatë rëndesa doborës mbi çati e ka shëmbur pjesërisht godinën 150 vjeçare të ndërtuar me gur, që është streh për 8 persona. Tashmë banorët i kalojnë netët me frikën se mos ndërtesa rrëzohet e izë brënda. Pavarësisht se ne e pambon dhe fazgjenjë ekonomike sa për bukë, me thonë, me gronën e për blektorinë e pamafruhe, po bon me vështërsi. Dhe të këtë të komunës të s'kam afsi, thë që ka shkam, shka kujdetoj, shka të në qakë të zdi gjanë, thë tune, se kush rrugë zdi dhe nuk tep. Por familia e ka prietuar akoma më rëndësat të tjere, dimrin e si vjetëshëm. E zonja e shtëpis ka zënë shtratin pas goditjes në zemër, kur djali i saj u humb për 2 ditë në dëbor, ndërsa ishte nisur në këmbë për të marrë ilaçe. Ajo u dërgua me helikopter në spitalin e Kuksit, por sërish gjendja shëndetësore e saj vijon të jetë rëndë. Nga gushtimi i vujtjes, mu më kapi kismunje, se nuk e kam pas kismunje. Ilaçet kam bler me lek, po më sot e lekë mi kanë fal, njerëzit kanë ardhur po në spital. Me shkrirjen e dëborës, fëmijët e familjes janë angazhuar me blektorin që e kanë burimin kryesor të jetesës. Mbrëmja mbledh familje në rogozin e shtruar në të vetmen dhomë për ngrënjen, mikpritjen e fjetjen. Darka në ditën më të mirë, për ta është një pjatë fasule. Krye familjari që ka punuar një jetë të tërë në kantiere ndërtimi e hidrocentrale, ndjehet i pafuqishëm për të ndërtuar tashmë një shtëpi më të përshtatshme, për vete dhe 6 fëmijët e tij.